Mirëmëngjesi, miq të dashur. Jemi në ora 20, jemi në shtëpinë tonë të dashur, tashmë këtu ku nisim ditët tona. Patjetër ora ka shënuar 7 dhe deri në orën 9 është ajo rutina jonë e mëngjesit ku mundohemi të alternojmë gjithçka për të patur një mëngjes të kompletuar me aktualitetin, me informacionet utilitare, por patjetër edhe me miqtë të ftuarit tanë që natyrshëm janë pjesë prezente e pandashme këtu në studio për të sjellur biseda dhe argumente shumë të rëndësishme. Jemi rikthyer në studio për një bisedë komode, të këndshme, por jam e bindur me shumë shije në fund sepse kemi një mikesh në studio. Her pas here kemi patur me statuse nga më të ndryshmet. Unë më mend në intervistat e para, thërritej mësuese sepse kjo ka qenë një nga sfidat që ja ka dalë me shumë sukses, të ishte e dashur për të rinjtë që e kanë shumë problem të krijojnë dashuri të madhe kundrejt figurave të mësuesve, por Joy Akai ja kishte dalur në atë kohë. Më pas para adoleshenca ishte një libër i cili erdi në duar tona si një sfidë më vete pikërisht për këtë kategori të caktuar të rinjve të nxënësve. Tashmë ka nisur një tjetër sfidë për 6 muajsh, një sfidë ku është dedikuar shpirtërisht, emocionalisht, fizikisht me kohë të plot për të ndryshuar sadopak jetën e femrave që fati ka dashur të jenë pas hekurave. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe Joy, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit pikë së pari për ftesën dhe për mënyrën se si më prezantove. Sepse kjo ka qenë një rrugtim, ku ne kemi dashur ta prekim mirë pas here edhe nëpërmjet bisedave në studion televizive, por besoj për të çdo gjë tjetër, misioni që ke tani është një sfidë me veten, një sfidë me këtë detyrë të re, dhe natyrisht një sfidë për të ndryshuar jetën e këtyre femrave që fati ka dashur të mos jenë të lira apo jo. Në fakt, sa po më bërë telefonatën për të mëftuar në studio, e pranova me dëshirë, sepse ju jeni një televizion që më keni suportuar në gjithë rrugëtimin tim në fakt. Dhe unë me marrjen e detyrës së re jam menduar për një periudhë të caktuar kohe, për të grumbulluar, akumuluar, për të njohur profesionin në të cilin tashmë jam. Pastaj thash do jap përgjigje televizioneve. Pak televizione më kanë pasur në studio. Jam bërë pak përzgjedhse në kuptimin e mirë të fjalës që në qofë se unë jap kohën time për një televizion të kem qëfar të them dhe të jap atë që më të mirën e mundshme nga puna në të cilin unë tashmë jam atashuar prej gati 6 muaj e pak. Dhe në fakt janë 6 muaj, nuk janë as shumë, por nuk janë as pak. Ajë sa ti të kesh deportuar, le themi, në formën se si funksiononte, sepse ti e pozicionuar në institucionin që ndodhet tek Alidemi, apo jo, dhe në këto 6 muaj ka filluar të flitet për këtë institucion, gjë që nuk ndodhte kohë më parë, qoftë në rritet sociale, qoftë në aktivitetet që ti ke dashur të organizosh për të sillur buzëqeshje në ato momentet e lumturisë, pra je munduar që jeta tyre të duket më me lule, më me ngjyra. Ka qenë kjo një nga pikat, qëllimet e tua, Joy, në krye të këtij institucioni? Jeve pa Alidemi, ose i quajtur ndryshe burgu i grave, vizitohet shumë, monitorohet. Ka shumë ambasador, zëvendës ambasador, trupa diplomatik, që po thuaj se 2-3 herë në javë ne na vizitojnë, dhe ambasadorja holandeze thot një di që mua më mjafton sytë e këtyre grave për të kuptuar që këtu punohet, dhe për të kuptuar që i ngjan më shumë një institucioni të tipit kam pushimi, sësa të tipit të vuajtjes së dënimit. Pra si një loj komuniteti të gjithë së bashku? Kjo ka qenë një loj sfidete. Unë e kam pasur shumë mirë në kokë se si do bëj punën, dhe për dalë të pyetja jote që ka filluar dhe flitet, nëse më parë shpeshherë burgjet janë atakuar, janë përfolur, janë diskutuar për element dhune, për element të ndryshëm të jetës sociale të atyre njerëzve që vuajnë dënimin, unë po përpishem të japë një ngjyrë tjetër, që edhe në burgje punohet shumë, edhe aty ka shumë, respektohen shumë të drejtat. Madje, duke parë kohët e fundit dhunën e ushtruar dhe që është evidentuar në përmes medjave, mendoj që në sistemin e burgjeve ka një rregullsi të jashtë zakonshme të veprimit dhe të respektimit të drejtave të njeriut. Pra është për te perceptimeve të gabuara që ne populli që jemi jashtë krijojmë ndonjëherë. Po njerëzit aty. Absolutisht. Se vetë fjala burg të krijon një lloj për te çdo lloj perceptimi. Por ajo që un kam pasur në mendjen time, në kokën time dhe që është pjesë e punës time është të krijoj klim. Nëse ti krijon klim
fut brenda institucionit një frym moderne, bashkohore që okay, është bërë një gabim në një moment saktuar, është shkelur ligji, mund t'jetë bërë dhe një krim, sepse ne me të dynuar punojmë. Por ata kanë të gjithë drejtën e botës dhe të gjithë drejtat e njeriut për të jetuar brenda ati komuniteti me regull, me disiplin, duke i ndimuar, duke i mbështetur, duke i qetsuar. Unë shpesher ju fshi dhe lotët. Dhe nuk e kam mas pak për gjë që unë të shtunën e dielën të vishë me tuta sportive dhe të shkoj tullëm në tapetin e tyre. Pra në ditët e fundjavës. Po dhe në ditët e fundjavës unë i kam këthyrë në rritë që unë i digjoj. Dhe gjëja më e mirë që bën për ato gra është që ti digjosh. Në basë se dikush duke më digjuar tani në mëngjes thot, po ti fletë për jo dikush, për shumë kush, sepse më thej që rrjetet sociale kanë mbështetur dhe rrjetet sociale sot janë pothuaj se një media shumë e fuqishme. E vërtet një potencial kryesor në zhvillimin e jetës së vendit. Dhe fillimisht kisha dhe mikesha që më thonin kujdes, mos i promovoj gjërat në rrjetet sociale, se dhe mund të goditesh. Jo, nuk jam goditur fare, për kundrazi jam mbështetur, e kam promovuar punën që bëhet në burgje. Fatmirësisht kam gjetur mbështetjen dhe dashamirësinë e promovimit të punëve të mia nga drejtori i përgjithshëm, që gjej rastin ta falenderoj dhe me një respekt shumë të madh që është zoti Artur Zoto, i cili ka parë tek mendja ime dhe tek koka ime që unë mund të bëj dhe çmendurime aktivitetet e mia. Pra në burgun e Grave është bërë një ditë e hapur që nuk kishte ndodhur më parë, që shoqëria civile të vinë të ndihmojnë me koncerte, me ndihma, me duke i dëgjuar, duke i përqafuar, duke i mbështetur, nga jashtë është ajo ideja që ato janë të dënuara. Madje unë kam sjell një grup fëmijësh për një mini koncert aty dhe njëra nga nënat e fëmijëve tha, unë kam shumë qef që vajza ime të vjetë kërcej, por mos është frikë të futesh aty brënda, dhe pasi ato i panë në sy e kuptuan që aty s'ka frikë. Pra ka dhe një loj fyrje tabush, po themi. Fyrje një tabu dhe pikrisht për këtë arsye dhe edhe e përmenda drejtorin e përgjithshëm, sepse më kam mbështetur në këto iniciativat mia që nuk janë të lehta, sepse ti aty punon në një institucion që është gjithçka me hekura, gjithçka me çelësa dhe gjithçka me dryna, e thënë ndryshe me gjuhën e thjesht. Dhe çfarë të sjell minuti, nuk të sjell jeta. Kështu që kujdesi aty duhet jetë shumë herë më i madh se në gjithë llojet e institucioneve tjera. Unë kam arritur ta alternoj punën me qetësinë, me komoditetin, kam bërë një punë të jashtëzakonshme për sa i përket mënyrës së ndoshta, e thon, është fjalë e madhe të them edhe të edukimit stafit, por në fakt kam bërë punë dhe në edukimin e stafit. Do ta prekja këtë pikë, se ne po flasim për ato femra të dënuar, të cilat janë aty, por kur flasim për ndryshimin e klimës, është forma se si stafi aty brenda funksionon. Besoj edhe në këtë aspekt ke depërtuar dhe ke dashur të krijosh një tjetër ndjesi, po themi. Unë nëse në vitet e mëparshme dhe në një intervistë në një nga gazetat më të rëndësishme në Shqipëri që e kam dhënë këtë ditë, kam thënë që jam munduar që stafin dhe të dënuarat ti bëj të kenë një lloj komportimi special me njëri tjetrin. Ne ju shërbejmë ju, ju na shërbeni ne. Madje një lloj bashkëveprimi. Një lloj ndërveprimi, unë shpeshherë them që unë jam ajo femra që dua t'ua qetësoj jetën, por jam dhe ajo femra që dua të vë rregull, disiplinë, dhe për mua rregulli dhe disiplina është gjëja më e shtrenjtë, sepse gjërat nëse nuk bëhen me rregull, me disiplinë, nuk alternohen me ligjin, nuk zbatohet ligji, atëherë Una nuk është bërë. Këta kam suar dhe profesioni mësuesës. Po sigurisht. Me të gjitha të rinke, vëmë disiplinën, ama prap të kam dashur shumë. Sigurisht. Për marrëdhënien e ndërtuar me shumë vëmendje dhe në formë më profesionale të mundshme, sepse të kthehet pas i gjithë rezultati. Me gjitha të ke gjetur edhe problematika. Në momentin kur ke shkuar atje, unë jam e bindur për këtë fakt dhe të shdashur që disa gjëra të rindërtosh nga e para, gjë që nuk është e lehtë tashmë tepër në institucion të tilla. Duhet të ndalim tek kjo pikë pas një hapësire shumë të shkurtër publicitare. Rikthehemi sërish në studio, jam me Joy Jakaj dhe po flasim pak për eksperiencën e saj 6 mujore, pikërisht në krye të JVP-s Alidemi, një nisëm, le të themi, e të gjitha dimensioneve, se mund ta quajmë kështu në aspektin personal, duke qenë se shumë gjëra ke dashur të ndryshosh, por e lam tek pika që edhe shumë problematika besoj i ke gjetur
prezente brenda këtij ambienti? Absolutisht që kam hasur ditë pas dite në vështirësi. Nuk është e padiskutueshme që shoqëria shqiptare është një shoqëri pa themi që me probleme ekonomike. Nëse shoqëria jashtë është me probleme ekonomike, si do jetë pjesa tjetër brenda? Ato duke më dëgjuar tani në televizion në mëngjes, sigurisht që njerëzit do mendojnë që dëgjoresha mbroj kauzën feministe dhe mbroj shumë fort. Pse mbroj kauzën feministe? Në sistemin e burgjeve ka 23 burgje dhe është i vetmi burg grash, burgu që drejtoj unë. Aty ka vetëm 100 gra. 40 gra dënuara dhe rreth 60 gra të paraburgosura, sepse është ndarë në dy regjime, regjimi të dënuarave dhe i paraburgosurave. Me siguri, brënda atyre grave ka dhe gratë pa fajshme. Por edhe gratë e fajshme, që kanë bërë një faj ose një krim, ato e kanë ndjesinë e fajt totalisht brënda vetës. Nëse ti arrin t'i dëgjosh, t'i ndihmosh, t'i suportosh, t'i qetësosh, u ke fituar zemrën dhe puna jote bëhet më lehtë. Sfidat e tua janë më të kapërcyeshme. Unë kam qenë një person që jam mbështetur shumë nga shoqëria civile, nga rrjetet sociale, nga shkollat e mesme, nga universitetet dhe në mënyrë permanente që ditën e parë që jam bërë drejtoresh, apo kam mësuar specifikat e veçanta të punës, që janë specifika tetë masë të komplikuara, unë kam filluar të mendoj për ato dhe të ndryshoj jetën aty brenda. Sepse në gjithë këtë sistem burgjesh ka vetëm 100 gra. 100 gra ne duhet i ndihmojmë që ato në momentin që dalin nga ai institucion të mos rikthehen përsëri në atë institucion. Pra të jetë të rekuperuara në një farë mënyrë, qoftë edhe me veten e tyre. Ajo që është primare për mua është që ti krijoj qetësi dhe komoditet qëndrimi brenda. Një drejtori nuk duhet të gjykojë dhe unë në çdo mua un kam hasur edhe me kundërshti jashtë që un nuk vi të mbështes gjoj dhe pse un të dua fort të ndihmoj, sepse aty ka krim dhe duke qenë se ka krim un nuk e përligj krimin. Sigurisht që un nuk e përligj në mënyrë kategorike krimin, por me krimin, me veprën penale merret prokuroria, gjykata dhe organet kompetente. Unë jam një drejtor që merrem me menaxhimin, me administrimin e punës, me qetësinë e stafit, me qetësinë e tyre dhe me mirë menaxhimin e fondeve shtetërore që ato para që i akordohen burgut grave të shkojnë në destinacionin e duhur, ato të jem shumë transparente dhe të siguroj një model të mirë të sistemit burgjeve dhe mendoj që mua prezantimin ma ka bërë shumë mediatik ministri drejtësisë, i cili është edhe vetë një njeri shumë mediatik dhe që është një person që po e mbështet shumë kauzën e drejtësisë në Shqipëri, ma dje gratë me i letër falenderuese në një nga këto ditet e kanë cekur dhe këtë pikë që duket parë ty vazhdimisht në televizion për të folur në mënyrë permanente për sistemin e drejtësisë dhe për kauzën e drejtësisë në Shqipëri, ne na duket sikur vendimet tona do merren më të drejta. Pra thjesht ideja atyre duket parë në që ti merresh me këtë kauzë, krijon një lloj qetësie dhe një lloj besimi dhe ne duhet të gjithë luftojmë të kthejmë besimin te njerëzit, kthejmë besimin te drejtësia. Ligjet të zbatohen, por duke u kthyer besimin në institucionet e vuajtjes së dënimit dhe në institucionet e dhënjes së dënimit dhe masës së arrestit ose masës së dënimit për ta kryer në X kohë, duhet që personi të jetë i qetë që unë kam bërë këtë vepër penale dhe jam koshient dhe i ndërgjeshëm që unë duhet vuaj dënimin dhe një pjesë e mirë atyre janë të ndërgjeshme. Dhe kjo është një gjë pozitive të pak. Janë të ndërgjeshme, madje unë mund ta them publikisht tani që shpeshherë ato më mahnisin me sjelljen e tyre, me qetësinë e tyre, me dashurinë që t'japin. Mjafton thjesht ti dëgjosh dhe t'u fshish lotin dhe ato t'japin dashuri pa fund. Pra ka nevojë për një gjë fare të thjeshtë apo jo Xhoj? Një njeri që ti dëgjoj edhe hallet e tyre, ato brenda. Unë jam një drejtor që nuk dua gjykoj. Unë dua të ndërtoj një sistem të mirë që brenda atyre dyerve, brenda atyre hekurave të ftohta të ketë jetë, të ketë qetësi dhe sidomos me një kategori e cila nuk mungon fatkesisht në këtë burg, mosha të reja janë prezente aty dhe këtu ke një peshë edhe më të madhe, sepse ndoshta shumë gjëra që do të mësojnë aty, që do të ndikojnë në personalitetin e tyre, do të vlejnë më pas kur t'jenë jashtë këtyre dyerve, apo jo? Kam një target group që quhen grupi i adoleshentëve dhe janë të vendosura në një dhomë,
Sigurisht në IEVP funksionon fare mirë puna në disa sektor. Mm-hmm. Aty ka sektor edukimi që merren me dhe mua ato vajzat e edukimit, kam një grup vajzash jashtëzakonisht mira dhe më duken si studentet e mia, ndonse kanë vite që punojnë në atë sistem. I kam të grup moshave të ndryshme dhe fillimisht kur kam filluar punën brenda atij institucioni, gjëja e parë që kam pasur mirë në kokë është bashkëveprimi midis sektorit policisë dhe sektorit edukimit. Mm-hmm. Sektori policisë ruan qetësinë dhe sigurinë, por sektori edukimit ka një rol të jashtëzakonshëm sepse i tregon ditë pas dite si duhet sillesh, si duhet të komportosh me stafin, si duhet ta presësh me qetësi vendimin sepse një pjesë janë të paraburgosura. Mm-hmm. Pra i bëhet një trajtim psikologjik apo jo? Bëhet një trajtim psikologjik i vazhdueshëm dhe bëjnë punë kolosale. Unë jam me fatë, sepse kam një vërtet një staf që është pak të them është i admirueshëm. Edukon, të dëgjojnë, dhe të edukosh nuk është lehtë. Të dëgjojnë, më ndjekin me hapin tim, sepse në ditët e para të punës time, unë ju thoja vazhdimisht që hapi im është i gjatë dhe do të ndjekësh me hapin tim nëse do të punosh me mua. Dhe në fakt, po ja dalë dhe ata më ndjekin me hapin tim. Kjo është një ndër sfidat e mia të më të mëdha ndoshta të jetës, që unë në momentin, sepse një mandat ka një, sigurisht një fund, në momentin që do lëviz nga institucion, e di fort mirë që emri im do rri gjatë, ndoshta i shkruajtur edhe në për ato qoshkat e mureve të ftohta, për punën që do bëj brenda atij institucioni. Sepse ke edhe shumë pika të tjera të caktuara tek vetja jote për të realizuar në muajt në vazhdim në këtë institucion, apo jo? Absolutisht, me qënë se ishim të fundi i pyetjes që sapo më drejtove për adoleshentët, më kërkuan librat e mi dhe normalisht pothuajse gjitha i kanë lexuar, unë kam dhuruar jo vetëm librat të mi, por shumë libra nga disa shtëpi botuese në Shqipëri, më kanë mbështetur. Madje një herë kërkoj i pyesun që çfarë kush është nevoja kryesore? Ndërkohë nuk kisha filluar akoma të mlidhja ndihma dhe mjete materiale për t'i shpërndar brenda institucionit, thonë, na duhet stereolaps dhe blok. Pra imagjino se çfarë, ose gjëra tjera minimaliste që unë s'mund t'i them tani në mëngjes, që janë element minimal jetësor të femrave, për të cilat një njëri i jashtë i zakonshëm, po ta dëgjoj tani thotë, ua, pse ka dhe kshu nevojash, ka nevoja jetike, të jashtë të zakonshme aty brënda, sepse një pjesë mirë prej tyre braktisen nga familjet, nga ish bashkëshortet. Mm-hmm. Nuk e pranojnë do të që ato janë brënda, pra gjykimi në shoqëri është shumë i madhë. Mm-hmm. Dhe po kash i vështirë dhe po kash sfidante është rehabilitimi tyre në shoqëri. Në momentin që u duhet të dalin jashtë. Dhe ndaj gjëja që ato admirojnë më shumë të unë, ndoshta edhe më shumë se sa aftësia për t'i ndihmuar, është që unë nuk i paragjykoj dhe i trajtoj të gjithë të barabarta. I ke çliruar në një farë mënyrë të shprehen, të kërkojnë pikërisht. Dhe kjo është një arritje shumë e madhe. Megjithëse biseda po ecën me detaje shumë kurioze, që dhe unë për herë të parë faktikisht arrit të dëgjoj dhe të mësoj gaxhoj, megjithatë po vjen vera, ti je munduar gjatë gjithë muajve të dimrit të krijosh aktivitete, të krijosh le të themi kontaktin me njerëz nga jashtë, besoj po mendon që edhe këtë ditë me temperatura të larta t'ua bësh të bukura. Apo jo? Kemi një numër aktivitetesh ne. Sot ka aktivitet për shembull, në momentet që un tani po flas do zhvillohet një aktivitet nga një shoqat, i cili është ndërthur edhe me element artistik, por dhe shpërndarje mjetesh materiale, ka një numër të madh shoqatash që operojnë brenda sistemit burgjeve. Sigurisht gjithçka është me dokumente dhe me shkresa të përpikta të firmosura nga drejtoria e përgjithshme, gjithçka korrekt. Sepse kam merak ta sqaroj këtë pikë. Funksionon, për hir të vërtetës, funksionon perfekt sistemi burgjeve. Mm-hmm. Ndoshta dikush tani nga jashtë thotë, gjoje ka këtë pjesën e përpunimit të gjës, aty ku punon. Jo, kam punuar dhe në sistemin arsimit për shumë vite, në sistemin arsimit mesëm dhe në sistemin universitar. Por rregullsinë në shkresa, në letra dhe në dokumente që e kam gjetë në sistemin e burgjeve, unë nuk e kam parë asnjëherë në jetën time në një sistem tjetër. Mm-hmm. Kështu që ndaj nuk do pushoj së foluri që në sistemin e burgjeve punohet shumë fort. Dhe në sistemin e burgjeve
Sistemi burgjeve monitorohet shumë dhe duhet monitorohet dhe bota jashtë, sepse zëfill nga problemet e ndodhura kohët e fundit. Monitorojni gjithë sistemet, se sistemi burgjeve është absolutisht shumë i monitoruar dhe aty të drejtat e njeriut dhe ligji zbatohen më mirë ndoshta se në shumë institucione tjera. Dhe këtë nuk do resh së thani dhe do e promovoj si punë e mirë që bëhet në atë sistem. Kështu që, në një farë mënyre, ne kemi krijuar një ide si funksiononi dhe pse është e vështirë, sepse ka shumë pika delikate i gjithë ky proces, sepse është një proces në vetvete. Kështu që unë të falenderoj shumë, Joy, minutat që kanë ikur dhe kanë fluturuar, falenderoj shumë që ishe sot këtu, ndave vetëm pak nga i gjithë puna e madhe që ti bën në mënyrë të vazhdueshme, por të monitorojmë në rrjetet sociale. Shohim aty dashamirësinë, dashurinë, aktivitetet, projektet që ndodhin dhe është në formë mirë që ato hekura të paktën të hiqen nga mentaliteti i publikut që është jashtë. Dhe këtu ja keni arritur. Besoj e ndjeni edhe brenda vetes një gjë të tillë. Faleminderit Ora News dhe ditë re. Kënaqësia ishte jona, absolutisht. Ishim me Joy Akaj në këtë sfidë 6 mujore në IEVP Alidemi. Sigurisht një sfidë me të gjitha femrat që ndodhen tashmë aty pas hekurave, por që jetojnë, marrin frymë, buzëqeshin dhe kjo është një arritje e cila ka ndodhur dhe ne i munduar ta deportojmë dhe ta transmetojmë edhe për ju publik i dashur. Vim në këtë bisedë të fundit, por një bisedë e ëmbël do të jetë sepse do të flasim për festivalin e ëmbëlsirave. Ndoshta tingullon pak çuditshëm, por në Shqipëri është konkrete ky aktivitet prej 2 vitesh. Do jam e lumtur që të kem iniciatoren kryesore, kryetarin e lëvizjes Pro Familjes, zonjën Edi Gogu. Mirë se erdhe, Edi. Mirë se u gjeta, faleminderit. Kënaqësi që të kam në studio. Unë ngacmova shumë kur dëgjova për festivalin e ëmbëlsirave. Më një herë të vjen një ndjesia ëmbël e bukur, një takim shumë interesant. Si e ke krijuar këtë festival edhe nga të ka lindur ideja për të bërë një festival ëmbëlsirash? Ne kemi një grup çaj me mikeshat, edhe shijuese të çajit. Shijuese të çajit. Dhe në takimet tona të çajit, gjithmonë jemi përpjekur që përveç se çaj të mirë dhe bisedave me njëra tjetrën, të sillnim ëmbëlsira. Unë gjithmonë jam përpjekur që të sill një ëmbëlsirë të re në takimin e radhës të çajit. Ndërkohë dhe mikeshat filluan dikush të sillte një ëmbëlsirë, dikush ca sanduiçe të kripura. Kështu që takim pas takimi vumre që kishim qejf të shijonim ëmbëlsira. Të angazhuara të gjitha mikeshat. Të gjitha të angazhuara me biskota, me kek të ndryshëm, me ëmbëlsira të ndryshme. Kështu që duke parë dëshirën që ne kishim për të mbledhur së bashku dhe për të sjell disa nga gatimet tona, mendova thash, pse jo të mos i mbledh në formën e një festivali. Gjithashtu neve na pëlqen që të gatuajmë. Jemi bashkëshorte, jemi nëna, jemi femra, jemi bashkëpunëtore, jemi motra, jemi bija dhe përmes gatimit ne në një farë mënyrë shprehim gjithë dashurinë dhe pasionin që kemi për familjen. Qoftë për gatimet në jetën e përditshme, qoftë për këto gatimet më delikate. Kështu që duke i sjellë së bashku idetë tona krijuese në një kulminacion festivali, mendova që do ishte një gjë e bukur. Dhe ishte vërtet një gjë e bukur, pasi të gjitha zonjat sollën ëmbëlsirën e tyre të preferuar. Dhe u ofroi një lloj shumë llojshmërie, besoj, apo jo në shijet? Po. Shijet ishin të ndryshme. Kishte që nga jemi duke folur për të dy festivalet. Po, po, sigurisht, duke nisur nga i pari që ka qenë vjet dhe fotot që po shohim tani janë të këtij viti? Këto janë të vitit të vjetshëm. Vitit të vjetshëm, pra viti i parë. Viti i parë. Duket një takim nga këto tipik francez, mondan. Kjo është ndjesia e parë e dishë merë. Një takim social i rëndësishëm do të thoja unë që linë si një lloj nevoje për të shkëmbyer bisedat këndshme, për të kaluar një takim relaksues, por edhe për të shijuar gjëra të mira, pse jo? Padyshim. Besoj kështu pra ka qenë indicia kryesore dhe nisma kryesore. Dhe u bën 2 vite. U bën 2 vite tashmë. Erdhi koha rrodhi shpejt edhe takimi festivali i dytë i ëmbëlsirave trokiti në derë. Kështu që unë lajmërova mikeshat, u mblodhëm së bashku me grupin e punës dhe kishim një eksperiencë nga viti i shkuar. Kjo na ndihmoi mjaft. Dhe ishte për tu habitur kur filluan të vinin të gjitha të ftuarat dhe sillnin ëmbëlsirat e tyre. Hapeshin kutit apo hapeshin çantat dhe ëmbëlsirat ishin nga më fantastike. Dhe që këtu fillonte kuriozitetin besoj. Aty fillon unë çfarë ka sjell njëra dhe çfarë tjetra. Unë isha e privilegjuar sepse duhet ti merja dhe të shënonim emrin në listë dhe të gjitha konkurruese ju dham një numër. Që juria dhe të gjithë pjesëmarrësit të votonin sipas numrave dhe të mos kishte anësi. Dhe kur hapja kutit dhe shikoja ëmbëlsirat, çudit ishin.
ua, pasticere jeni ju? Asnjëra nga zonjat pjesëmarrëse nuk është pasticere. Por pra janë të gjitha anvisa. Janë të gjitha anvisa. Janë të gjitha zonja që ju pëlqen të gatuajnë ëmbëlsira. Dhe janë ëmbëlsira dashuronjëse. Më pëlqen ti pak zot. Japin kënaqësi edhe të tjerëve. Megjithatë, është një festival i mirë fillse, ju do të thoni është një takim kush janë ëmbëlsirat jo, është kompetitiv, konkurohet kush ka gatuar më mirë, kështu që besoj dhe puna paraprake e konkurrenteve nuk është e vogël, për gjetur recetën më unike dhe të gatuar më mirë mbi të gjitha, apo jo? Ajo është një punë e vështirë. Unë e lajmërova festivalin një muaj përpara ngritjes së siparit. Dhe vetë kisha një preokupim, çfarë ëmbëlsire do gatuaj këtë herë. Dhe mikeshat e mia më shkruanin dhe më thoshin, e kemi zgjedhur ëmbëlsirën, por disave ju është dashur dhe 2-3 javë, nuk di ende, do ta lë për në minutën e fundit. Dhe kjo është... Pra kishin një lloj ankthe dhe përgjegjësie. Padyshim, sepse është një festival. Ti tashmë nuk do ta ndarësh ëmbëlsirën tënde të preferuar vetëm me mikeshat e tua, por dhe me pjesëmarrëse të tjerë. Aq më tepër që do të kishte edhe një element konkurimi. Në fund ne patëm ëmbëlsira fituese. Dhe ishte konkurim midis sa gatimeve? 21. 21 gatime, ka patur edhe një juri profesioniste, nuk është se testoj kështu vetëm nga të pranishmit edhe se mund të funksionon të ishte dhe të pranishmit, vendosim se cila është shija më mirë, por jo, ju keni zgjedhur të ketë një juri, apo jo të posaçme. Ne organizuam në mënyrë të tillë. Kishim një juri prej 3 profesionistësh, të cilët gatuajnë për ditë ëmbëlsira, pra nuk janë nga ata që thjesht kanë një titull, ata janë nga ata që gatuajnë çdo ditë. Pra dhe pasticer. Janë dhe pasticer, kështu që vlera e vlerësimit të tyre ishte padyshim e padiskutueshme. Të gjithë pjesëmarrësit kishin të drejtën e një vote. Dhe votuan për ëmbëlsirën që atyre ju pëlqeu. Patëm 3 çmime. Pra shijuan. Shijuan gjithë secili ëmbëlsirat e njëra tjetrës. Ndërkohë juria pati 3 çmime që ishin ndryshe nga çmimet që vendosën pjesëmarrësit. Ishte çmimi i ëmbëlsirës më të arrir. Si nga ana e paraqitjes, ashtu dhe nga ana e shijes dhe nga ana teknike, ishte çmimi i ëmbëlsirës që pati dekorin më të bukur. Dhe këtë e fitoi një zonjë e cila erdhi që nga Lushnja dhe solli tortën e saj me formën e shqiponjës. E kishte bërë vetë. Kishte bërë vetë. Dhe kjo ishte një goditje emocionale e bukur për të gjithë. Jemi dhe në këtë atmosferën e kampionatit evropian. Dhe kur pam një shqiponjë të vendosur mbi sfond të kuq. Ishte shumë bukur. Sepse të bërë edhe në kushtet dhe shtëpisë, do të thënë duket një gjë jo dhe aq e lehtë. Zonja është piktore dhe unë kur mora në dorë tortën e saj, pyeta, ju nuk keni pasticere? Jo, tha, unë jam piktore. Por e kishte qëndisur atë tortë, kishte edhe shije të mirë. Ëmbëlsirat ishin të gjitha lloeve, që nga ato me shërbet, pa shërbet, kek, i thjesht çfarë ofrojnë në këtë gamë prezente. Ishte shumë interesante sepse dhe më pëlqeu një element që zonjat kishin sjell ëmbëlsirën që atyre ju pëlqen më shumë. Patëm disa kek. Ishte të sigurt ta pra në veten e tyre. Patëm disa kek. Dhe në momentin e parë ti mendon që keku është një gjë e thjeshtë. Po. Duhet një çik mjeshtri që edhe keku të goditet. Që të mos jetë i zakonshëm. Dhe patëm kek me fruta, patëm kek me shije cappuccinoje. Patëm baklava që ishte kurora e festivalit. Ti kishe shijuar shumë. Unë shijova baklavan. Ishte një nën që ne kemi të lagjë në Nagjena, që ajo e kishte qar baklavan, e kishte shkrir talentin, baklava e kishte dalë shkëlqyer. Patëm torta me marenga, torta me fruta, patëm disa lloje të ndryshme tartash, krostata, tiramisu, nuk di, nuk i mbaj mend. Pafund ëmbëlsira. Dhe kush fitoi? Çfarë ishte ëmbëlsira që fitoi? Ishin disa ëmbëlsira. A ishin disa? Çmimin e parë të pjesëmarrësve e fitoi një ëmbëlsirë me limon, e zbukuruar sipër me lule shtrydhe edhe me boronica. Ishte çmimi i parë. Ky ishte çmimi i parë. Pastaj patëm çmimin e dytë, ishte një tortë fantastike me çokoladë, me mjedra, e zbukuruar me gjethe në formë çokolade. Pra, e bukur brenda edhe jashtë. Fantastike. Si a keni bërë atë ditë? Çfarë të konsumoni më parë? Besoj sheqeri ju është rritur shumë, apo jo? Apo nga pak merrnit? Për para festivalit, nuk e mendoja që të provoja ato ëmbëlsira do të ishte një puna që vështirë. Por kur shikon një tryez të shtruar me 21 ëmbëlsira, këtë marrësh e këtë lësh. Dhe ti ke një pjatë, dhe pjatat ishin të mdhaja, enkas që ti mbushe me gjithë se cilën, dhe merë nga pak nga e para, me pak nga e dyta, dhe arrinte një moment që pjata mbushe plot, e thoja, si do t'i provoj? Megjithatë, e morën punën shtruar, e shoqërua me pak çaj të mirë, me biseda të këndshme, shkoi fantastike. Dhe shkoi këtë xham mbi 2 orë apo? Shkoi mbi 2 orë. Ky takim. Po. Megjithatë ti e di preferon që tashmë festivali e ëmbëlsirave të kthehet në një lloj tradite, ashtu sikur se ke bërë me takimet, le të themi, për të shijuar çajra të ndryshëm, sepse kjo është edhe një tjetër pjesë
e artit që ti bën. Edi është shijuese e çajit, po jo i çajit me pustina të zakonshëm që ne i mësuar, por i çajrave që ish dashur ti eksploroj edhe në vende të ndryshme të botës, por ti tashmë zgjedh të bësh edhe kombinime çajrash. Edhe kjo është një gjë jo e zakonshme, jo çdo kush e bën. Si ka lindur te kjo dëshira për çajra dhe për të ofruar le të themi kombinime të duhura që një çaj të shijohet në formën më të mirë të mundshme? Historia ime e dashurisë me çajin ka filluar si ato historitë dashuri dhe urrëtie. Në fillim mbaj mend që kur ishim të somur dhe ishim të vegjël, mami na ofronte çaj në malit. I famshëm në Shqipëri. I famshëm çaj malit. Po kur je i somur, të hedhin shumë mjalt në çaj, të hedhin shumë limon, të hedhin dhe gjalp, se duhej që të zbutej fyti. Çfarë kujtuam? Dhe unë kisha krijuar një ide të tmerrshme për çajin. Kur më kujtoi fjala çaj, mendoja vetëm këtë çajin që do ta pish se ti je i somur. Se këtë mendoi që ekzistonte vetëm. Mendoja që ekzistonte vetëm ky. Ndërkohë, gjatë udhimeve të ndryshme, edhe bashkëshorti, duke parë dëshirën time, ne shkonim në vende të ndryshme dhe unë provoja, guxoja të provoja shijet e çajit. Edhe pse ti kishe këtë marrëdhënie çuditshme. Megjithëse kisha këtë marrëdhënie, kisha dëshirë kuriozitet të provoja çfarë janë këto çajra. Me lexoja në mënyrë me shije të ndryshme. Kështu që dashi pa dashi brenda meje filloi të ngrihej një dëshirë e madhe për të njohur më shumë këto bim, këto çajra, se kombinohen me njëra tjetrën. Dhe s'kishte gëzim të madh sesa kur kthehej bashkëshorti nga një udhim. Dhe në valixhen e tij kishte kuti të ndryshme me çajra për mua. Dhe unë mund të luaja me orë të tëra. Pra asnjë dhuratë tjetër nuk ishte më e rëndësishme se këto çajra. Çaji ishte në vitet e para s'kishte dhuratë më të shtrenjtë se sa çaj. Ende është një dhuratë shumë e shtrenjtë për mua. Kështu që nëse doni ta kënaqni Edin, një kuti çaj të veçantë, kuptohet, që mund ta eksploroni nga një vend i ndryshëm, por kombinimi i tyre, si arrin të kuptosh çfarë është e duhur, apo tashmë shija jote është sofistikuar edhe di më së miri se si mund t'i alternosh. Fillova të lexoj mbi bimët të ndryshme, mbi çajrat e ndryshëm, mbi vetit dhe përfitimet që ka organizmi ynë nga përdorimi i tyre. Kështu që fillova të mësoj sekretet në një farë mënyre. Edhe fillova të eksploroj, duke kombinuar për shembull çajin e zi me lulet e portokallit. Un tani thaj vet lulet e limonit, edhe i gri dhe ja hedh çajit sepse më pëlqen që ata aromatizojnë. Apo duke eksploruar dhe me këto shijet mesdetare që ne kemi të erëzave të ndryshme. Që mund të përdoren? Që mund të përdoren, jo vetëm për të arritur kënaqësinë e momentit që ti shplodhesh dhe e shijon, por gjithashtu edhe për të kuruar, kur jemi të sëmurë, apo kur kemi një gjendje gripi, apo kemi një gjendje ankthi. Nuk ka nevojë të shkojmë tek rafti i ilaçeve, po shkojmë tek rafti i erëzave dhe i çajrave, edhe aty e kemi zgjidhjen. Pra ke filluar të kuptosh më tepër nga kjo bota bimore, apo jo? Po, në një farë mënyre. Por jo vetëm për vete, jo vetëm për familjen tënde, por edhe për mikeshat e tua. Detyrimisht edhe tek ato e ke injektuar, le të themi, këtë dëshirën për të mësuar më shumë në këtë aspekt, apo jo. Se duke provuar një herë, dy herë tek Eti, do të kuptonin që duhet t'i kenë edhe në ambient të shtëpive të tyre. Kështu ka ndodhur në fakt. Sikur ndërru mësoj nga mikeshat e mia gjëra që ato din apo kanë pasion apo din diçka të re dhe dëgjoj me kuriozitet shumë të madh. Ndërkohë ndërsa ne kemi qenë duke shijuar çajra, kam zgjedhur që asnjëherë në takimet e çajit të mos pim të njëjtin çaj. Gjithmonë ka qenë një çaj ndryshe. Kështu që duke u mbledhur dhe duke biseduar, çfarë jemi duke konsumuar? Çaj jeshil me çaj të bardh, me rozmarin apo nuk e di me çfarë ka qelluar atëherë, kemi folur edhe për të mirat e këtij çaji. Kështu që dashi pa dashi ka ndodhur injektimi në grup. Megjithatë, në Shqipëri ti ke fatin sigurisht, ke patur fatin ti marrësh nga jashtë. Në Shqipëri më sa ti ke informacion, mund të gjenden këto çajra, domethënë nëse kërkon një çaj caktuar, ofrohet tashmë gama e gjëre çajrave në Shqipëri? Tashmë janë disa vende në Tiranë ku ti mund të shkosh edhe mund të zgjedhësh. Pra si kulturë prezente. Ka filluar të bëhet si kulturë. Kështu që janë disa vende, unë nuk mundet të bëj natyrisht reklam, por patjetër thjesht por janë disa vende në Tiranë që ti mund të shkosh dhe mund përveç se mund të shijosh dhe mund të blesh çaj. Njëkohësisht. Dhe janë shije fantastike, shumë të mira. Sepse janë dekorative, përveç se të japin një shije shumë të mirë. Por, teksa po shihnim fotot pak më parë në festivalin e ëmbëlsirave, që një çaj të shijohet siç duhet, është rëndësishëm edhe servisi. Padyshim. Është le të themi një ndihmës që çaji të jetë edhe më i shijshëm. Të pirit, një servis i bukur, i sofistikuar. Të pirit e çajit është një ritual llastimi e quajmë. Që gjithkush e meriton. Meritojmë 10 minuta në mëngjes, 5 minuta ose 10 minuta në drekë ose pasdite ose para se të flem. Përgatisim një çaj të mirë. Dhe ai nuk shijon nëse ti nuk e ke servirur me servisin e duhur. Pasi edhe porcelani ndikon me temperaturën e tij, ndikon në cilësinë e çajit. Është mirë që para se të pim një filxhan çaj, ta ngrohem një çik atë filxhanin e porcelanit, që edhe temperatura
të mos krijoj, të mos humbasi çaj temperaturën duke u hedhur në një filxhan të ftohtë. Dhe nga ana estetike është mjaft bukur kur ti shijon një kup çaj në një filxhan të bukur që ty të pëlqen. Të jep vërtet kënaqësinë. Të jep një kënaqësi e madhe. Sepse ne vrapojmë gjithë ditën, na duhet të bëjmë shumë gjëra. Edhe nuk kemi kohë për të llastuar veten me 5 minuta. Pra është një moment relaksi që ne japim vetes si pa kuptuar. Padyshim. Ndërkohë kemi përgatitur në atë kup, në vend që të pinim një pije të gazuar apo një pije të blerë që ka konservantë dhe sheqer, ti duke zgjedhur një filxhan çaj që i bën mirë edhe organizmit tënd, edhe të shplodh. Kështu që duhet kuptoni rëndësinë e çajit, se si duhet shijuar dhe çfarë lloj çaji duhet shijuar, se kjo është më e rëndësishme ndryshe nga çajrat herbasere pa shije që ne konsumojmë rutinë dhe që ofrohen në treg. Dhe për të rikthyer tek festivali i ëmbëlsirave, ti premton Edi që do të jetë një traditë që do të vazhdoj. Më bën një pyetje mikeshat e mia, dhe sa vite do ta vazhdojmë festivalin? Sa kohë, për sa vite që unë do të kem fuqi dhe dëshirë për të organizuar një festival, kam dëshirë që ta mbaj gjallë këtë traditë, por duke u përpjekur që çdo vit të sjellim një risi, të sjellim diçka ndryshe, për të mos rënë në një rutinë dhe në përsëritje. Ju keni ndryshuar dhe ambientet nga viti i parë në vitin e dytë apo jo? Është ky ndryshimi i parë dhe ajo atmosfera që krijohet, por edhe në formën organizative. Është e vërtetë. Vjet patëm një takim më të mbyllur dhe ishim vetëm grupi mikeshave të çajit. Pra ishte si takim më privat. Ishte takim më privat dhe ishim ulur në tavolina, bisedonim me njëra tjetrën, ndërkohë që në të njëjtën tryezë ne kishim shtruar dhe ëmbëlsirat. Pra ishim shumë afër ëmbëlsirave këtë herë. Ndërkohë që në festivalin e dytë mendova të bëjmë diçka më ndryshe. Ta hapim ftesën, ta bëjmë ftesën më të gjerë, ju drejtojmë edhe personave të tjerë. Këtë herë ne patëm pjesëmarrës edhe nga Shkodra, prurje edhe nga Shkodra edhe nga Lushnja. Si ndodh me njerëz që i nje? Si shpërndahet lajmërimi, domethënë? Lajmi si shpërndahet përmes rrjetit të miqve që ne kemi. E pra, domethënë në një grup njerëz sërish të njohur me njëri tjetrin. Patjetër. Mendon se në një moment mund të arrijë që të kthehet në formën e një lajmërimi, ku njerëz edhe që nuk i njihni fare mund t'i bashkohen sepse duke u përhapur kjo traditë, mund të ketë njerëz të jashtëm që do duan të jenë pjesë. Pse jo? Ajo është, ky festival është një traditë e re dhe ne jemi duke mësuar dhe duke eksperimentuar se çfarë do të ndodhë herën tjetër. Në takimin e parë ishim vetëm grupi i mbyllur i mikeshave. Në këtë takim patëm të ftuar dhe pjesëmarrës edhe disa zotrinj, që ishte diçka ndryshe nga takimi. Nuk ishte vetëm femërore. Nuk ishte vetëm takim amazonash. Pra kishte edhe prezencë mashkullore që shihuan në ëmbëlsirat. Shihuan në ëmbëlsirat. Ndërkohë, disa zonja kishin ardhur dhe me fëmijët e tyre të vegjël. Dhe ishte shumë bukur kur shikoja në përkëmb që vraponi fëmijët dhe thoshin, "Dua këtë ëmbëlsirë. Mami dua të provoj kek." Ishte një ndjesi shumë e bukur dhe unë thash, "Vitin tjetër ne do ta bëjmë festivalin të hapur për gjithë familjen." Pro familjes. Pro familjes. Të gjithë pjesëmarrësit mund të sjellin familjarët e tyre. Dhe do të jetë një gjë e bukur, sepse ne gëzojmë të paktën në familjen tonë, ne na pëlqen të bëjmë gjërat në ekip, të punojmë në grup. Dhe atë ditë dhe familja ime kishte ardhur. Dhe ishte bukur të shikoj se si më mbështesni me një buzëqeshje, me një po shkon shumë mirë. Kështu që mendoj që ka nevojë edhe pjesëmarrësit e tjera në festival për këtë mbështetje. Kështu që ky është plani për vitin tjetër. Ky është sekreti i parë që zbuluam. Ky është sekreti i parë. Shumë të tjera do të mendohen rrugës sepse sapo ka përfunduar edicioni i dytë, kështu që deri tek i treti, shumë gjëra do dalin rrugës dhe do të kuptohen si të rëndësishme për të krijuar po themi një festival i cili bashkohet një traditë në formë më të mirë të mundshme. Edi, unë të falenderoj që të kisha sot në studio. Faleminderit për ftesën. Edhe për idenë kaq të bukur për të krijuar një festival i cili të krijon ndjesinë e mirë sepse kur shijojmë gjëra të mira, sigurisht ne ndihemi më të lumtur, është më tepër kur bëhet fjalë për ëmbëlsirat. Megjithatë, do të kemi raste të tjera për të folur për këto lloj aktivitetesh, të cilat zhvillojnë jetën sociale në vend, për te çdo gjë tjetër. Ajo çka është e rëndësishme është se takimi face to face, ball për ball, i cili gjithmonë më tepër nga bota teknologjike është shmangur, ndodh që të aktivizohet nga këto ide tuaj. Faleminderit shumë. Edhe unë ju falenderoj. Ishim me Edi Gogu, kryetare e lëvizjes Pro Familjes dhe mendimi i parë është që edicioni i tretë i festivalit të ëmbëlsirave do të jetë Pro Familjes, e gjithë familja aty për të shijuar edhe natyrisht për të qenë më afër në njëri tjetrit në një pasdite të këndshme, relaksi, sepse kjo mungon jetën tonë intensive. Kemi mbritur në fund edhe për sot, natyrisht 2 orë të drejtë për drejtë transmetimi, që të nga shoqëruar për orës 7. Qëndroni në Ora News, është hapësira informative tashmë e cila do të vi më njëherë, ndërkohë nesër, në punë në 1 orë, ne do të jemi këtu për t'ju dhënë përshëndetjen e parë. Mirupafshim.
Në di.